Lufta në Ukrainë po bëhet një rutinë për botën. Me këto fjalë, presidenti Volodymyr Zelensky ju drejtua Parlamentit të Holandës duke nënvizuar se fatkeqësisht raportimet e përditshme për numrin e shtëpive të shkatëruara dhe qyteteve të bombarduara nuk po ngjallin më emocione. Kreu i shtetit Ukrainas i bëri thirrje deputetëve që të shtojnë sanksionet ndaj Rusisë, të mbyllin portet dhe të ndërpresin blerjen e gazit dhe naftës ruse. Ne kemi nevojë për armë që të sigurojmë qiejin tan. Ne kemi nevojë për armë që të dëbojmë pushtuesit nga toka jon. Aeroplan, tanke, armë kundrajrore, predha raketa e të tjerë. Shpresojmë se do të gjeni një mundësi për të na ndihmuar. Të njëjtën thirrje për ndihmë në armatime, Zelenski e bëri më herët edhe në Parlamentin e Australisë, ku kërkoi që ky shtet të bëhet pjesë e programit për restaurimin e rajoneve të Ukrainës, në veçanti zonat pranë brigjeve të detit të Zi dhe Azov. Ai kërkoi që Rusia të mbahet përgjegjëse për gabimet e së kaluarës, duke paralajmëruar se dështimi në ndëshkimin e Moskës mund të nxisë vende të tjera të nisin luftra kundër vendeve fqinje. Fati i sigurisë globale po vendoset tani. Askush nuk mund të fitojë që do të thotë se asnjë pjesë e botës nuk mund të shpëtohet nga kontaminimi radioaktiv që do të vijë nëse përdoren armë bërthamore. Presidenti i Ukrainës që ndërhyri online i ulur në tryezën e tij me veshjen ikonike tashmë ngjyrë ushtarake, nuk specifikoi se cilat vende mund të frymëzoheshin nga Rusia. Thank you Australia, slava Ukraini. Ndërkohë Australia dhe alatët perëndimor kanë shprehur shqetësime prej kohësh lidhur me tonet agresive të Kinës drejtuar Tajvanit, pavarësinë të cilit e kundërshton.